Shumë si du se ka qenë realizimi i kësaj biografie për zonjën Shkurtefeza, për shkak se ka pasur atë shumë këngë cilat gjithë ne që punum në atë realizim shkurt kësaj biografie, kishën probleme. Jo kjo më mirë, jo kjo më mirë, të më zgjidh. Ja, diçka që ti krejt. Ti krejt që atë zë mirë. Tani do të flasim për promovimin e Kosovës në rrjetet sociale, një pa dyshim një mënyrë shumë e mirë e promovimit të vendit tonë, e që kusht tjetër e bën më mirë se sa blogerët të cilët tashmë kanë djeks nga gjithë vendet e botës, edhe në këtë mënyrë mundën me jo prezentu edhe Kosovën. Është edhe mysafirja jonë virtuale, e cila është nga Kosova, por si blogere e udhëtimeve. Nuk rrinë Kosovë fort. Nuk rrinë fort Kosovë. Kemi herë tek ne. Në një lidhje të drejtë për drejtë, kemi Lavdi Zymberin, e cila është blogerja parë shqiptare e udhëtimeve, e cilën na vjen mirë që e kemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje Lavdi. Përshëndetje. Ku je aktualisht? Jam në Spanjë, në Spanjë, në tri vite të fundit. Po ndohet që... Shumë me vështirësi, po ju dëgjojmë. E lusim regjinë që ndoshta mja ullë pak zanin, me provunë mos rastësisht po ju dëgjojmë më mirë. Edhe e, ishit në Liban, mu duka, po? Jo, në Sudanin Jugor. Në Sudanin Jugor. Në Sudan. Çfarë mire të dërgoj atje? Këtu punoj me misionin e PB-s, në Sudanin Jugor jam mentore e PB-s, është UN volunteer, si zyrtare administrative. Sigurisht ne të prezentum si blogeria e parë shqiptare e udhëtimeve, por para se të flasim për eksperiencën tuaj në udhëtime, do të flasim pak për prezantimin e Kosovës në rrjetet sociale. Cila është mënyra më e mirë për të prezantuar vendin tonë në rrjetet sociale? Çfarë duhet të bëjë gjithsesi nga ne? Mendoj që është shumë i rëndësishme për shkak se rrjetet sociale janë mjet shumë i rëndësishëm tashmë, shumë njerëz janë nëpër to se sa që shikojnë televizion ose dëgjojnë radio. Ka disa rrjete sociale cilat përdoren nga grupë mosha të ndryshme, kështu që është mirë që gjithë ne si shqiptarë të Kosovës i përdorim ato rrjete sociale për prezantim sa më të mirë të vendit tonë, qoftë në Instagram, qoftë në Twitter, Facebook, apo rrjetet e reja si TikTok, Telegram, dhe këto të tjerat. Natyrisht, si vendas duhet të prezentojmë ato që është do të pikat e mira atrakcionet turistike, por kjo nuk do të thotë që ndo njëherë edhe ta kritikojmë vendin tonë për ato problemet me cilat balafaqohemi çdo ditë. Ti personalisht, më shumë e ke lavdu apo e ke kritiku? Unë në lavdroj natyresh në rrjetet sociale cilat i kam të hapura, publike, i prezantoj pikë të mira të vendit, por në rrjetet e mia private, sociale, normalisht që shpesh rankohem për ato shërbime ose për ato parregullsi cilat i shoh kurdo që vizitoj Kosovën të gjatë kohë ta kam jetuar atje. Lavdi, cila është vendi që të kalon mas shumë të i përshtypje? Për gjitha të mërë vendet që i ki vizitu? Është pak përgjë shqipë se... Ose hajtë se tri, s'po thonë një po tri. Kanë 39 shtetë. Mendoj që Jordania është në ndër vendet e para, cilat e kam vizituar, në kalon për shqipët mira. Pasaj është një vend shumë i vogën Gjibuti, që shpesh njerëzit edhe nuk e din dhe shta që egzistan diku. Mes Kenis edhe Etiopit janë pak e dyshem. Sa do që Etiopia ka dhe plot vendet tjera që cilat nuk i kam vizitu akoma, por e ka një vend shumë të veçan që quhet Danakil Depression, është gjithçka naturale, po është duket si kur ke shku në planetin Mars edhe nuk jemi në tokë. Tashtu ne, kjo pytja ishte cilat pëlqen shkaku i pamjeve dhe po të me ditë prej kulturave? Kulturat janë ndryshme, nuk kisha mund me vendos njërën kulturë në bitë jetërën. Po mendoj që shpati, po mendoj se cila kulturë të ka duke ma e veçantë, ma interesantë, se jo ma e mira. Ka fitim që jo në është ma e mira, po dhe dyta.
Po, pas kulturës shqiptare, që është pa tjetër ma e mira në botë. Më ka pëlqyer kultura në Jordani që më ka dukë shumë e ngjashme me Kosovën, për disa arsye, për shkak se Jordania është në lindjen e mërtme dhe shumica njerëzve mendojnë që është vendi i pasigurt e kam pa një lloj mikpritje të ngjashme me Kosovën, një lloj dëshire që me pas sa ma shumë turist, për shkak të shumë njerëz mendojnë që është e pasigurt si region, si vend, dhe na shkalojnë Jordanin. E kam ndjerë këtë lloj mikpritjen si kur në Kosova, dëshiren që me të bë pjesë të familje, të pjesë të grupit, që e kemi edhe ne në Kosovë, sa që kemi njerëz tuaj që na vizitojnë. Anën tjetër ka pasur kultura ndryshme, për shembull, Kenia është një vend shumë i bukur, po ndërveprimet me Kenia, me Kenjasit nuk kalon shumë breza pozitive. Ndoshta për shkak të është një lloj e kam ndjerë pak ata të paragjykime, për shkak të unë si person i barë kam vizitu Kenia, edhe ata e kanë akoma ato ndjenjat e negative për sidomos për britanikët që i kanë pushtu më herët, i kanë kolonizu. Gjatë gjithë kohës është ajo ndjenja që trajtojnë si kur në anglisht i thuhet walking wallet, si kulet që ecë në përvend, dhe diçka është e dyfisht, çdo çmim ka qenë dyfisht për mu si person i bardh, po prapë kjo nuk do të thotë që njerëzit nuk duhet me shku edhe me vizitu Kenin, për shkak se ka atraksione shumë të rëndësishme, përveç Masai Mara, cilin gjithë e njohin, ka dhe vendet tjera që ja vlen vizitohen. Po besoj që në Jordani... Po besoj që në Jordani keni qenë në Petra, në atë shkretiren, si e kishte emrin... Vadirum. Vadirum. Atë ka pëlqyer më shumë Petra apo shkretira si tërsi? Shkretira. Ndoshta për shkak se Petra e ka atë emrin e madhë dhe gjithë mendojnë që nëse shkon në Jordani, Petra është numër një, po në shkretire kam kalu natën e vitit tri, kërë kam vizitu Jordanin dhe ka qenë një ndjenjë shumë e veçantë, dhe pak njerës, përshkak se ta është njerës mendojnë që Jordania është vendi pasigurt, pak njerës dhe gjitha jo hapsirë, gjitha jo shkretirë para teje, është diçka e mrekullushme, është fantastike. Lavditi gjithë të qytete, vende, lumej, ujvara, mos tomë, kështut, po mi tërsona ke qenë të deti i vdekun? Po, kam qenë. A je lime loqë? Po, të të anë jo të Izraelit, sëpse deti vdekur i ka të dy, do dhe shtrijet mes Izraelit dhe Jordanis, në kam qenë të pjesa Jordanis. Po, njajt me detin e vdekur është liqeni i Kripur, për shembull, në Gjibuti, që pak njerëz e dinë, është njëta përboj pak a shumë, dhe aty mundesh me qëndru mbi uj, përshkak se ka shumë krip. Shumë krip. Vetë se ka shumë krip të për ma pak njerës, për shembu në Gjibuti. Mundesh gjithat liqenin me pas për vete, që është ndjenë shumë e mirë se sa me qenë me një detë vdekur me 200 persona tjerë. Marahat. Qëfar të pëlqen më shumë të vizitosh vendet të cilët kanë trashëgimi kulturore, që kanë ndoshta arkitekturë moderne, apo... Antike. Qëfar të tërheqë më shumë? Në ustimet e mija mundohë me kombinu faktikisht atë që ka shka. Zakonisht i kam disa pika kryesore që mendoj me i vizitu, dhe pasaj edhe kur veç jenë në vend, është edhe ma lepë me marrë dhe mendimet të vendasve, se të shpesher të ma pika turistike cilat nuk dihen, nuk njohin turistet, për vendasit i njohin. Nuk shkoj shumë në për muzej, si të mos muzej historik, nëse është një muzej i veçant, po, për shembul në Aswan në Egjipt e kanë muzeu në Nubian. Nubian nuk janë Egjiptat, nuk janë Asdanes, dhe janë të thotë një etnicitet i veçant, por naturisht natyren, ja, kam qef me vizitu plajë, afer plajët është gjithmonë vendi mirë, po ka për shembul edhe qytetet veçanta në Kenya është, janë ishujt Lamu, që janë afër Somalis, dhe është vend te për i veçant, është vend fantastik, është diçka që nuk mund është me shmang, nuk ja vlenë për shembul me shku dherin Kenya, vishë në Nairobi, Masai, nëse nuk shkane dhe dherin Lamu, ose
Guatamu ose vendet e tjera. Do të thotë një kombinim është gjithmonë më mirë se sa veç me undal me një aspekt. A pas në kam e vish neve më shku edhe me patë gjithë të vene se Lavdi nuk bon mërë vetëm kështu, me anaj dit, anaj sena. Shkoj me vijim, në këvejmë. A pas, cilin vene kështë pas që e me vizitu nëse ta kështë sugjeru Lavdi? Lavdi, cilin vene i kështë shku a bazët për shemull me shku me vizitu? Më stu i krejt po vish një. Këshirë mirë një, këshirë mirë që faftire ko. Mu më pëlqen Maroku, më shku se di pse. A, e ka përcjell zhatën kjo përpara. Prej atëherë më kanë përshtypur pjesa e pazarit aty. A, ato janë të mira e pjesa. Në Maroku nuk kam qenë, po nëse të pëlqen Maroku, prej vendeve të cilat unë kam shku që janë paka shumë ngjashme me Marokun, mundesh me shku deri në Egjipt ose në Jordani, patjetër. Po është ngjashme domethënë. Okej. Shpresojmë që një ditë. Është pak ngjashme, sa do të është për shembull në Afrikë, po në aspektin kulturor janë shumë ngjashëm me lindjen e mesme. Tash të kthehemi sërish. Aty lindjet mesme diku në shka. Lindjet mesme. U kryqe po e shkruj. Po e marr. Tash po do më kthy prapë te promovimi i Kosovës në rrjetet sociale. A ka rastisë që me taku dikë ndonjë blogger tjetër apo dikush që ju ka shkruar që flet me kaq shumë njohuri sa keni ju për këto shtete për cilat po flisni? Me folë ata për Kosovën, të huajt për Kosovën. Sa kam jetu në Kosovë, do të para se të zhvendosem këtu, kam taku shpesherë vlogerë që kanë ustu në Kosovë, do të që kanë kontaktu për mes Instagramit, që për mes website-it që e kam. Edhe kanuar jemi taku për shemë në Prishtinë, si mi këpitja jonë që jemi, do të për një birë, për një godë verë ose diçka, dhe kemi diskutu qka që kam u po, ajo që kam i përpu gjithmonë është që nuk mundesh me vizitu Kosovën për një dit ose për tri dit, gjatë që shpesh turistët mendojnë që vinë Shkop Prishtinë, Shkop edhe mendojnë që e kam po gjithë Kosovën. Dhe thot, kam taku blogerët cilët i kam shty që të me qëndru pak ma gjatë në Kosovë. Ka qenë një qëftë, për shembul, blogerë është Gjerman Zëllandere, që janë njësë në Kosovë për 5 ditë, po kanë përfundu nëse më kujtojtë mirë diku 2 javë i kanë kalu në Kosovë. Dhe tëtë, kur jam taku me ta, kam fillu vizitoj e këte pjesë, të pjesë, që ajo përshtypja që mendohet që Kosova është vendi vogël edhe mundesh me vizitu për 2-3 ditë, mendoj që për mes blogu tem, për mes Instagramit, jam të mundu me zgjeru, të pak për një javë ju rekomendoj njerëzve, turezve tuaj që të kalojnë atje. Një javë është minimumit që mundesh me vizitu disa pjesë të mira në Kosovë. Lavdi, gjitha këto spjegime, gjitha këto vende që po na tregon edhe qasjen me njerës ose me blogera tjerë që i ki, me cilën pasaport të thënë që i kose? Me pasaport të Kosovës. A, që a bazit e kësë smuj, më mërë e se munësh? Me temën jo, se s'kam vend në asë për një nëshkrim, e lima për një mundë. Dhe me shkullin të trenë. Ndështë ta nëse më lejani në pak kësha dash me bëthirje institucioneve tona, që shumë shtete i kanë dylloj pasaportave, është pasaporta e zakonshme edhe është pasaporta e udhëtimit ose e udhëtarve, traveler's passport, që ka ma shumë faqe. Po, a ke pas problem ose vështërsi për viza? A ke pas vështërsi për viza ose... Po, pa tjetër, me procesin e udhëtimit. Vizat janë historie në vete. Lavdi, a vjen shpesh në Kosovë? Mundohem... Kur kime ardhë herën tjetër? Po më interesën kur kime ardhë herën tjetër? Planifikoj më ardhë për pavarësit Kosovës, në shkurt. Oke, në shkurt, kur vjen këtu, lajmë rënda edhe vjen këtu me disa fotografi të eksperiencave tuaja dhe bëjmë një bised pak më të gjatë edhe me të padër live edhe me... me taku një njeri që i ka otu 39 shtete, qëtu në bërë. Pas ma bazin bom, 200 zdi sa. Falenderit shumë, Lavdi. Ishte kënaqësi. Falenderit shumë, Lavdi. Falenderit, ditë më barë.